sală în tur. Deci, ne i besuam punën dhe sidomos kishim merak se mos e lira nuk do t'i përqente. Dhe sa po i pa, ato i kryuam vet pasaj komunikimi me njëra tjetër. Po në fillim desha të pysja, Irja, si të duk kër e lexove libri dhe a e more me qef për ta ilustruar? Atëherë, kur unë e lexova librin për herë të parë, për ilustrimin e parë që më kërkua, unë doja të lexoja vetëm kapitullin e parë. Sepse me qënë se unë mërë kërësisht me character designin, unë shoh personajët dhe me shoh përmërën se si sëllë personajët dhe më ndojmë që t'i aplikuaj një letër. Edhe unë doja të lexoja vetëm kapitullin e parë, ose para përgatitin e kapitullin të parë, prologut, doja të ditja të radisht e re, të shifja në përshtymjen e parë, pa i shkuar në thellë librit, edhe të krijoja diçka në bazë të asaj. Po, dhe pasaj u futa thellë në libër apo jo? Kjo është. U futa goxha thellë, po. Një gjë për të qeshur ishte unë lexova gjatë pushimeve veverore. Kjo që kur shkonin prindrit e mi në plazh, prindrit me bullajin, unë vija të lexoja librin. Po, lexoja librin dhe të lindin iden. Ndërkaq, unë do doja tani t'ja jap fjalën edhe Elvirës, që ta thotë diçka. Së pari do thoshe që pata kontaktin e parë me ilustrimin e Irjas në kohën që ma sjell Artemisa. Edhe më thotë të si duket karakteri këtij personazhi, dhe tash është fantastik. E ka kapur, i thash nuk e di kush e ka bërë, por është fantastik, i thash. E ka kapur personazhin si duhet në karakter dhe plus që është me ngjyra tepër moderne. Pastaj merdhen ilustrimet e tjera, sigurisht isha shumë e kënaqur, sepse i përshtatem librit dhe gjëja që do thosha unë, autori Petri Bedja ishte edhe një psikolog dhe ai ka folur gjithmonë për shfaqjen e talentit në moshë të hershme dhe ka dashur gjithmonë të stimulojë këto talente. Madje edhe në veprat e tij shkencore si Sekreti i Talentit e shtron këtë problem. Por dhe në këtë libër në një nga kapitujt flet për fëmijët e vegjël që ishin instrumentistë, që kishin orkestrat e tyre dhe e prek problemin e talentit. Dhe them që autori ta kishte ditur që ilustruesja e tij do ishte një vajzë re në moshën e Irjas, do ishte njeriu më i lumtur. Sepse realizonte një nga tezat e tij. Unë në fakt këtë mundësi e pata nga Kumo, pasi u bë një konkurs i drejtuar nga Elbasin në lidhjen me përradhat e Andersenit, edhe se si ata donin që ne të sillnim dhe të themi në ilustrime dhe në vizatime, unë fokusova në character design, sepse ka qenë një nga pjesët e mia të preferuara kur merja mësimet e vizatimit, edhe të animationit të Kumo. Edhe unë ato i kisha më përqes, se sa të krijoj një kompozim të tërë në ilustrime. Gjithashtu një pjesë shumë e madhe ishte edhe shpjegimi. Unë shpjegova goxha mbrapa vizatimit, sepse unë zgjedha një përradhë dy vëllezri që kishte lidhje edhe me kulturën nga të cila vinte autori Andersenin, edhe ndërtita shumë me kulturën, me personalitetet e personazheve në përradhë, edhe krijova diçka që me të vërtetë kishte lidhje dhe me të vërtetë të tregonte ball për ball se çfarë do të thoshin përradhën e vërtetë. Po, unë dua të të pyes, ty si stil, cili stil më tepër mendon që të përshtatet? Kjo lloj, do të thonë, fantastiko shkencor, si libri që ke bërë? Unë mund t'i bëj të gjitha, po edhe në shkutë të me bravo! Një duar të rëkizit, unë mund t'i bëj të gjitha, por kësë titi më të qenë këtë gjatë, po merë me projekte tani për tani që nuk të izbuloj, po merë me projekte me tema pak më të rënda, po me tema aktuale, edhe unë duaj që të kemi një farë lëj stili që në bazë të temës, në bazë të subjektit që ka, të përshtatet edhe të shkoj dhe temi. E tjera, unë duaj që ti të prezentosh librat që tani kemi në proces dhe që do dalim treje, me nga një fjalise për që flasim që të shikojmë se cilin do të zgjedhi, Irja. Ato tre që kishim në plan. Atërën, që për tre titujt e vitit 24, janë një roman
gjysëm historik, biografik i feminist autorit, djemë të luftës, që fletë për luftën, periudën e luftës dytë botërore në Durrës, ku ai ka kaluar familjen. Dhe i dyti është qyteti i tre kështjellave, që fletë për periudën e diktaturës në qytetin e Elbasanit. Dhe libri tretë është Kryengritje në Pallat, që i cili ka është bërë dhe film nga gjatë këtij teatri. Erleti Mondialeti dhe qetësori diktatorin. Të tregosh dy tre gjëra që pasaj ta pyesim Miran, këtë do zgjidhje nga këto. Atëherë Erleti qetësori i hidhte lodrat nga balkoni, shkatronte, ishte bërë si diktator në shtëpi. Pra është më edhe, përmosh të vogël. Është përmosh më të vogël, ndërsa këto të tjerat janë përmoshën 10, 11, djemë të luftës 12, ndërsa qyteti me tre kështjella po 11, 12, për të mosh. Po, unë mendoj që djetë dhe luftës dhe qyteti me tre kështjela kërkon ilustrim e bardezi. Dërsa kërëngitin palat do ilustrim e ndyra. Edhe pak më shumë se këto të tjere. Tani do pysi Mirjan, pak të nga kjo që të gjove, nga gjithka që të gjove, cilin nga këta do të zhë? Unë të marë cilin do që me jetë. Po jo, do të e për... Sigur do të pyetë, edhe më shkoj me një mendje. Sigurisht tash më përpara mua më pëlqen kur kam shumë pika, të cilat mund të referohen kur dua të bëj një dizajn ose një ilustrim, edhe nëse ka lidhje me eventet që kam ndodhur, edhe me jetën e dikujt, mendoj që do e kem më të lehtë, por gjithashtu do jetë sfiduese për mua. Sepse unë dua të bëj gjërat sa më të qarta, edhe dua të bëj sa më të ngjashme me mënyrën se si më të kanë ndodhur. Sepse me lip, me këtë librin në koridoret e teatrionit, unë mund të imagjinoja. Sepse ishin gjëra moderne, kishte makineri, kishte lloj-lloj gjërash, edhe thjesht mendoj që duhet ta sfidoj veten, të dalim nga ajo që jam mësuar të bëj. Shumë mirë. Të falenderojmë shumë, je nga se po të kërët e ty do të fus pjesën të autor, se ne kemi pasur në stendën tonë shumë autor, je më e reje, dhe nga mënyra se si folë, ne është gjithmonë një shpresë, jo vetëm për ty, po dhe për gjithë të rinë, për gjithë shokët e tu, ose gjithë që jemi të organizuar në qëndrën tu, ose edhe më tej, do toja që jeni një brezë me të vërtetë mrekullueshme, që shpesh të riturit ju gjykojnë me të padrejtë, dhe mënyra se si ti interpretove gjërat, që nuk mjafton vetëm të bësh disa vija, apo vetëm disa gjëra, për të futesh në tansi ka asaj që bën, po mendoj se ti do bësh shumë e famshme dhe të uroj. E po, njërë të gjithë mund të gjykojnë sa do i ri, ose sa do në mos të jetë njëri ju, por pavarësisht çdo gjë unë do bëj ato që kam bërë gjithmonë. Edhe mendoj që rinia ime më jep një sfidë, sepse unë e di që nuk ka shumë njerëz që e bëjnë siç e bëj unë në këtë moshë që e bëj, edhe do të thotë që unë do konkuroj me njerëzit më të vitur. Bravo! Bravo!